Kemi rikthyer sërish në studio dhe jemi duke folur për Kolegjin Universitar Qiriazi, po mundohemi të marrim një informacion përgjithshëm se si mësimdhënia realizohet në këtë institucion universitar dhe jo vetëm, pa diskutim që dyert janë të hapura apo jo për gjithë ata që duan të nisin studime këtë vit universitar. Ju ndërpreva para reklamave, duke shpresuar që të keni humbur fillimin e mësimit. Vetëm që ashtu siç thatë edhe juve që mësimdhënia në këtë institucion, se pikërisht ne për këtë luftojmë sot. Dhe ajo që tjetër dallon, siç tha dhe profesori, është një mësim, tash unë këtë do ta fokusoja, sepse kjo nuk është eksperiencë shqiptare, është eksperiencë ka vende të tjera. Ne aty me të gjithë stafin akademik po punojmë që të fusim një lloj mësimi disi të veçantë nga vështirësitë të tjera, një mësim interaktiv. Do më thënë çdo tot mësim interaktiv, që sot në botën e akademike jashtë në shumë universitetet botës, si që janë universitetet më të zhvilluara në Angli, në Gjermani, do të thotë që lafin ta ketë auditori. Do me thënë që vijen në balans mësimdhënësi dhe mësimdhënësi. Se si këta futen në diskutimin njëri tjetrin. Pra, jo një mësim klasik, për shumë me ca PowerPoint e kuptojt, edhe ato kanë rolin e vetë për të shpjeguar që është të veçanta. Por, që ta bësh lëvizje të gjithë auditorin me ato fenomene që zhvillohen jetën praktike, që zhvillohen jetën biznesit, që zhvillohen për shumë një gjeratësiesha, për shumë si logaritet, ose për shumë që është këmëshëja, i themin e kosto e malit qitur, ose si realizohet të vëshëja, pra na një halkë në halkën tjetër. Pra, disa momente të tila interaktive midis profesorit ose pedagogu dhe studentit për t'i dhënë ati sa më shumë që aji të lidhë mësimin me jetën praktike. Që aji kur dal nesër të mos shkojnë në përkurse si që digjojmë dhe unë edhe këto i kam qytur dhe skandale. Që për të kaluar për shëmull në X universitet aji vete bënë sa kurse private për shëmull për të realizuar notën në kontabilitet. Pse? Sepse aty koeficienti i kaluarshmërisë mund tjetë 9, kështu 10% në kontabilitet, ose që janë lënd praktike, që çdo njeri duhet a di, duhet a njohë kontabilitet, duhet di të bëj logarit. Pra, pikërisht ne kësaj kemi dhe në prioritet, që a i të mësoj ato element që i duhet, dhe që ditën e para a i të ullet në tavolinën e logaritarit, në tavolinën e shefit, të di të bëj bilancin, të di të raportoj sistem në sistem të vëshën, të ati fitimin, e të gjithë elementet tjerë që i duhet një biznesi në jetën ti të përdiqë. Në kuptaj, në kuptaj. Profesor, besoj se një institucion universitar ka perspektivat e ti, ka qëllimet, ka planet, nuk e dim me sa vjeçare i keni ju këto projekte tuaja të së ardhmes, me gjitha të nëse mund të zbulojmë pak me qënë se jemi duke folur pikërish për këto institucion universitar. Po, unë desha theksoj edhe njëherë faktin që Kolegji Universitar Qiriazi është në zemrën e kampusit të Universitetit Bujqësor, aty ku filloi, kishte fillesat e para Universitetit Bujqësor, në godinën e vetë, në godinën e saj. Si që trajtu, deri tani ne kemi dy fakultete në kuadrin e Kolegjit Universitar, por kemi kaluar të gjitha fazat e miratimit edhe dy njësive të reja kryesore, duke shfrytzuar infrastrukturën dhe ambjentet e përshtatshme për një fakultet të sporteve, është i pari fakultet privat sportesh, pasi ne disponojmë edhe jo publik. Jo publik, po, se duhet jemi në regull dhe me terma tashme. Dhe njëkohësisht, një njësi tjetër kryesore të veçantë, do thoja, Kolegji Profesional të Lartë me dy programe në teknologji ushqimore dhe në teknologji informacioni, është dy vjeçare. Edhe ky një program studimi dhe thoja shumë i kërkuar, pasi po t'i referohemi edhe vendimit të Këshillit Ministrave që penalizon studentët që janë me mesatare 9-6, pra do kenë një dritare, ose një, dhe thoja, një hapsirë të një institucionit lartë, një institucionit arsimit lartë, për të ardhë dhe për të vazhduar, por duke shfrytzuar edhe ligjin që pas 2 viteve mund të kalosh në vitin e 3 në bachelor. Pra është edhe një lloj trampoline për të realizuar një anër të mbetur përgjysëm të student. E drejta e secilit për të kërkuar një profesion dhe për të siguruar të ardhmen. Përveç zgjerimit edhe me dy njësi të reja kryesore, në planet tona të afërta dhe perspektive, do thoja, janë
edhe programet e studimit në anglisht për të përfituar nga partneritetet që kemi me dy universitete shumë të mira europiane, qoftë në Vienë, qoftë në Frankfurt, pra janë partneritetet të konsoliduara tashmë, të nënshkruara marrëveshjet, pra edhe për të shkëmbyer eksperjenca duke ardhur staf akademik dhe për të mbuluar modulet caktuara, por edhe për exchange, për lëvizjet studentave, duke ba 2 vit këtu dhe 1 vit në një universitet tjetër jashtë. Okay. Pra kjo është në planet e afërta dhe perspektive. Pyetja ime që besoj duhet jetë dhe e fundit në varësi të kohës, është në lidhje me atë që ju e cekët pak edhe në fillim edhe në këtë moment, pikërisht në lidhje me ligjin e arsimit lart. Nuk e di si është raporti i tij me pritshmëritë që studentët kanë sot dhe me lehtësirat apo ngërçet që i krijohen një universiteti jo publik. Besoj që ju i keni përcjell bile edhe në emisionet që ju keni trajtuar për këtë problem, keni qenë në koherencë të problemit. Tash është faza e regjistrimeve të raundit të dytë. Ligji nuk dikton, por udhëzimi i ministrit dikton që studentët të aplikojnë online nëpërmjet qendrës së shërbimeve arsimore, pra është një rrugë, do thoja, disi e gjatë për maturantët, në mënyrë të veçantë për atë kategori maturantës që nuk i kanë edhe kushtet e aplikimeve online. Do thoja që rruga më e mirë do ishte edhe ne këtë kemi kërkuar që studentët, maturantët të zgjedhin vetë universitetet mbi bazën e kritereve që kanë përcaktuar universitetet. Kjo nuk ka ndodhur, ka krijuar një situatë disi të pakëndshme, por sidomos kjo do të shikohet pas përfundimit të raundit dytë, që jam i bindur që do ketë shumë maturantë të cilët do të kërkoj një raund të tretë, një mundësi edhe unë jam i binun që Ministria Arsimit do t'a japë të mundësi, ashtu si që dha vitin që shkoj në vitin akademik 2016-2017, por kjo nuk është diçka e shkruar, por unë besoj që dashamirësia duhet jetë që çdo maturant të ketë mundësi të shkoj në shkollën që ai dëshiron dhe në mënyrë të veçantë, kur bëhet fjalë për universitetet private, për institucionet të arsimit lartë që janë private, të cilët ofrojnë në mundësi dhe kanë kuota të lira për të mirë pritur. Dhe mendoj që kjo duhet të realizohet, pasi është një moment shumë i rëndësishëm për maturantin, për të materializuar një dëshirë për të shkuar në shkollën e lartë. Dhe kur këto kapacitete dhe këto mundësi dhe këto kuota afrohen nga institucionet arsimit lartë, është normale që këto të materializohet. Për të mbyllur, ndoshta është e nevojshme të drejtohem juve, sepse folët më pak nga i gjithë paneli. Jemi në nisi të një momenti shumë të rëndësishëm, në mënyrë të veçantë për studentët, por besoj edhe për ju. Nuk di çfarë do t'i themi studentëve që po na ndjekin në këto momente. Qoftë për institucionin universitar që ju jeni pjesë, por qoftë edhe për një vit të gjatë, apo disa vite të gjata që i presin në rrugtimin e tyre. Unë do doja të theksoja që një nga veçantitë kryesore të Universitetit Qeriazi është raporti midis aksionerëve dhe vetë universitetit. Ne të gjithë e dimë që përgjithsisht universitetet private në Shqipëri janë të vetmet biznese, ose le të themi bizneset kryesore të pronarëve tyre. Pra, mirëqenia e pronarëve tyre është e lidhur pazgjithshmërisht, për të mos thënë e lidhur shumë ngushtë, me atë çka fiton vetë universiteti. Kjo nuk ndodh tek Universiteti Qiriazi, sepse aksionerët e Universitetit Qiriazi janë si përmarës të fuqishëm dhe të suksesshëm në disa nga sektorët kryesorë të ekonomisë shqiptare. Dhe fitimet nga Universiteti Qiriazi janë të papërfillshme raport me fitimet që ata kanë në bizneset e tyre. Kjo sjell disa pasoje që janë shumë të rëndësishme dhe shumë pozitive për vetë studentët. Së pari janë tarifat vjetore, që janë pa diskutim dhe thelbësisht më të ulta se tarifat e gjithë universiteteve jo publike në Shqipëri. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. A përsi sa universitetet publike? Së dyti. Po, se duhet të thënë që nuk është pa kosto. Dhe gjitha fitimet
që vinë nga universiteti reinvestohen në universitet. Përveç atyre ka edhe investime fonde tjera që japin aksionerët, por reinvestohen në mjedise, në përmirësimin e kushteve të punës, në teknologji, deri në përmirësimin e kushteve të jetës së studentëve në mensa e tjera e tjera. Ka edhe një pasojë shumë pozitive që është shumë e veçantë. Në këtë koncept të përgjithshëm dhe në këtë lloj mentaliteti, Universiteti i Qiriazit është ndërtuar, domethënë është i ngjashëm me konceptin anglosakson, që financuesit nuk përzihet me punët e vet universitetit. Dhe po të shofësh, asamblet, po të shofësh statutin e universitetit, asamblet ku marrin pjesë profesorati, përfaqësues studentëve, janë ata që përzihen të gjithë institucionet kryesore të universitetit, duke filluar nga rektori dhe poshtë. Pra, aksionerët, duke marrë parasysh pa diskutim profesor Gjokën, duke marrë parasysh që profesor Gjoka ka një background, është në habitatin e vetë, ka 27 vjetë që jep mësim, është pedagog, ka qenë pedagog, dhe është më tepër një investim bamirësie, një investim dëshire për të përmirësuar sistemin, për të furnizuar tregun, se tek e fundit është vetë sipërmarrës, për ta përmirësuar tregun me element pozitiv të kualifikuar të si ekonomist dhe si jurist. Dhe për këtë arsye unë them, Universiteti Qiriazi është më shumë se një diplomë, është derë që hapet në rrugën e jetës. Dhe me këto unë mendoj që ta mbyllim, ishte një moto mjaftueshëm për të përmbledhur një pjesë të mirë që ne diskutuam sot në studio. Unë ju falenderoj që ndatë eksperiencën dhe mendimet tuaja në lidhje me bisedën që kishim përzgjedhur sot. Ju uroj suksese dhe një vit sa më të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Miq të dashur, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, natyrisht duke dërguar falënderime për tre sponsorat general të këtij emisioni, të cilët janë Laboratori Mjekësor Intermedica, Qendra Multifunksionale New Generation dhe Reisi Pharma me produktin Laton Kinder Multivitamin. Shkojmë në reklama, kthehemi me të ftuarit e tjerë.